Sara dërgoi dron në shtëpinë e Big Brother VIP, rrjeti sërish përthe në ofendimin dhe ish banores. Reagon vetë Sara si dhe flet për eksat marrëdhënien me Bartin, Talljet si dhe Kiara Titon. Sara Gjordini dhe Bardhi kanë nisur një dron në ambientet e shtëpisë e Big Brother VIP për Heidi, një prej konkurenteve më të forta e të dashura për publikun shqiptar. Tiksa Sara e ka thënë edhe vetë mbështetjen e saj për Hidin në këtë edicion. Ky dron i dërguar në shtëpi ka lumturuar shumë Hidin, por ka shqetësuar fansat e Romeos, të cilët kanë ndezur rrjetin. Me njëherë pasi Sara ndaur pamjet e qarkullimit të dronin mbi shtëpi, ka reaguar ashpër ndaj ndjekësve të saj, teksa pretendon se këto të fundit e kanë akuzuar se droni është nisur në ambientet e shtëpisë për të bërë lëmsh Romeon. Më pas Sara ka sqaruar se droni është planifikuar që në datën 1 prill, por e është ngritur atëherë kur është gjendur mundësia, teksa shkruan: Heidi kishte nevoj për forcë këto 2 javë dhe atë kemi bërë. Bolë se në lodhë, Romeo në duan po njësoj. Keq kur të shonë droni, keq kur nuk të shonë, jeni të lodhëshëm. Në lodhë dhe njërës të trash, droni ka qenë gati për Heidi që në 1 prill kur të shifti ishte okej. Thjesht është ngritur sot, s'ka dashur një rjas të kryoj situatas të mërzis Romeo që e kemi mik të dy. Në lodhët kokën u bët shumë të shëntuar. Në lini të shijojmë një support kret të pastër që i të shuam Heidit dhe që fundja mua mbështetësit e Heidit ma kanë kërkuar me ngulmë. Bolu bët të shpifur kur mbështetësja unë Romeo dhe zjodha fitues në shtëpi, pra bët të njëtë njën, shatë ofendua, jeni të lodhshëm, ka thënë ajo. Teksa komente të palumtura ka pasur edhe nga fansat e Meritonit, teksa kujtojmë se Bardhi është mik i ngushtë i tij. E duket se Sara Gjordini ka reaguar ashpër edhe ndaj dy gazetarëve të Ora News që kanë komentuar shtatzënien e saj së fundmi në një emision. Teksa në postime në Insta Story, Sara shkruan: "Dëgjoni me vëmendje sa të shëmtuara mund të jenë gratë shqiptare kundrejt meje në këto momente. Jeni përgjyq sa të shëmtuara. Ja se si duken dy bullizuese në ekran, dy monstra. Ja çfarë nivelesh provokimesh, pastaj kur reagoj bëhet skandal. Ja deri në çfarë pika shprekem dhe më pas prisni të jemi qiet. Ku ishit ju me gra angjëllore që sot vetëm për një koment dilni mbroni dikë, kur u fshinit atëherë kur unë kisha nevojë për mbrojtje? Atëherë kur u sakatoja padrejtësisht në media, kur u godisja padrejtësisht në moral, kur më vut në kurri zemra me shkush si ishte dashurit e mi ndërkoj që si një hjafare, të ndyra, të shëmtuara, s'kam fjalë," ka thënë Sara në postim.